Верзијата на обработениот предлог закон за високо образование, откако го помина и вториот филтер во електронскиот систем ЕНЕР, се уште е во владина процедура, потврди првиот заменик премиер Беким Сали. Според него, направени се неколку измени за да биде попогоден за сите. H-индекси, ashtu siç kemi marrë reagime pe shumë profesorëve, e hoqëm si kritérium bazik. Po e lam si verzion, si kriter në rast të konkurrencës mbrëmshme. Kur zgjidhet, nëse ka 2-3 kandidat, atë merret parasysh H-indeksi. Po mos tjetë kriterium bazik, për shembull, mos themi 5-7, e kështu me radhë, sikur që ishte verzionet e para. Ова заменик премиерот го кажа на панел дискусија организирана на Универзитетот Мајка Тереза на тема институционална консолидација и законодавство за високото образование. Ректорот на Универзитетот Беким Фетаи истакна дека ќе се отвори дискусија за важноста на статутите на универзитетите, нивно идно изготвување, како и други прашања поврзани со законодавството на високото образование. Университети Нан Тереза, edhe pse është universitet i ri, disi nënçmohet nga universitetet e tjera ose nga Ministria e Arsimit se për kapacitetet e veta, edhe bashkë dusha të ndërlidh, domethënë si do të bëhet rangimi në të ardhmen, për shkak se ne si universitet kemi edhe shumë profesorë të cilët janë edhe në moshë, edhe kanë ardhur për universitetet e tjera, kanë edhe shumë eksperjenca, domethënë më të mëdha. Edhe për shkak kufizimit limiteve të buxhetit nuk kanë mundësi që të paguajnë punimet e veta, punimet janë një prej faktorëve kryesor me të cilët edhe rangohet universiteti. Имаше и забелешки и за недостаток на кадар, и за ниските плати за оние што се ангажирани како надворешни соработници.